Që tu ma kthy që ky, që, e, a ma kishi qitë mikrofon mirë, qërë drin? Qërë një djam edhe pak se është tu mu vanu, po më duket. Fluter, unë s'po di qa me bo tash. A kena kona, po? Mos kena një termin tjetër? Kemi heq kohë. Ha, kisha? S'kemi kohë. Unë e pina pak, po s'prish puna. E qa po të të se lajë. Po ma kthen, unë po, më tha, po s'po ma kthen. Se nuk pe di tash, adin. Mirë, po do bësh kështu kameri, Okej, hajde, mirë se kështu e lezetshme, më resh. Po provoj me thirr, prit pak. Nuk e qënë telefonin, nuk e di. S'po di që pja bo? Me anë Rusia ja vlenë, se të dhone s'kom Vë të kë! Vë djek! Oh, Të kë! po! Kush o be? Ku je bre? Që, këtu jam, hajde. Qa je të po? Po që shia je mira, për lullnja, qa për bënja, që shini, qa keni me këtë kamera, qa një gjuhë kështu? Që s'ka pa i mira, je lull, qa për bënja, qa për vynja, apo të ngaj? Jo, urdhno, A se di që nështë ta jemi musafir, a? Jo, Po unë ne që na mirë, për mirë, a? mirë. Mirë. Nështë ta jemi musafir. Jo, unë që pash mu, mo, bash. duket A di që a? që ardhë? A di që, si zhulli, tre. Prima? Pash aty po. Si gjanoria? Qa bash, qa jo? Qa jo? Do pse, Çka jo, këtu, mo, çka ke... ke? Musafir sot. Na, vesh pak, vesh t'ja shkru që t'ja nonit, mos t'vje heq. Ku Prit mos pak, nonit? Rri qëtu, mos më lërit. Hajde, keq. Hajde, vesh pak. Se s'po më lajmërohet. Ka thonë, po që po vjen, po i thonë, e kemi anuluar. Ti thujmë ç'është? Prit. Po thuj, unë ole rri ma këtë Prishtinë, thuj. Po. Unë ole rri ma këtë, thuj edhe... E s'kena agregat, se kena shit. Karoni grep, thuj, një grep, jeno. Një grip, po, e, okej, hajde, okej, pe shkruajnë e çashtu. E se tani Ose ne jo, përshkaj, jo, këtë që, shkruaj, se ne prin që përshkaj. zej. Më fal Adnan, hiç s'ke nevojë më ardh se e kemi anuluar krejt për shkak gjendjes së keqe. Rast vdekje kena, po drejt, Koj, po. koj, pak, koj, pak. Po thu. Thuj, po koj bia. Që se është keqe kështu që s'kum mund me më rrijat. Ja, ta, ta. Se u bo mirë. I ngam, se unë tash përshkaj vi ngam. Ti pruna dy dhurata për emision, se unë ka lëzun që kje ke bo emision për haj mas pari, Hajde, që pas. kjo është fjallori drejtshkrimuri gjuhës shqipe. Okej, drejt shkrimur. Po, se Po unë shumë- nuk shkruaj këtë. Shumica i nuk shkruan, Po. nuk po them me shkru ruke, me knue kësi. Po, po. Po them këto ta kum prue që me kallzue ti përmes ti që shkruhet mirë. Ah, që shkruhet, Ku në rregull. qitet pika presja ato, ato. Në rregull, faleminderit. Me shpedi qa kam që të, Çka ka këtu? këtë ka thuma. Thuma. Po, qëre thuma. Për Me- krejt llojt me e musafirëve, tipa, qëre, po, qëre, për krejt llojt e po, musafirëve, jo. musafir kësi që i ki ma, ma të mëdhaj, qëre Po. musafir ma të vogël, Vogël që- qëre dhe aha. musafir kremodha. A po, që Të janë, po. kremodha, që ti kije, thëmzej ka pak. Okej. Mos ja u bërrash musafirëve. Okej, okej. Ka pak, ka okej. pak. E qysh me titën e për thumë të madh të vogël? E valla bekti ma ti je tash në këtë farë punë, në këtë farë Aha. shkene, kurse din t'ja po dhe me të kallzu kamermonia. Ani, bre, ani, ani. Ma sa koj nonën bek me pështije me sho tash. Jo, mos shoh, po... A ka shti gishtin këshite? Ja, Këtë në herë për që pas, shtu po, kthesh. ani, hajt pije pak. Mos e këqërni. A po dëna si pipi? Bek pa ngërkot ujin edhe qoj nuk ma kona. Jo, bre, Edhe ka ase- që mja bok që Gra. Edhe me pështyje lart. Va. Bek qa për bënja, qa për Që e bënja, besim, që vallohi. shenja për hajt. Po hajr paç. Më t'ju doshti me bo një emisione, me bo një qka, mos me... Se më thot ajo flutra, thot çka më për mas gjithmonë, më ka met tash rap. po bën me? Sum po, o sum po pshtehet na bre. Dola t'jo po pështet të bek Po, se që emisioni te? është, emisioni është i yti që... Po, që po më thojnë edhe ma i cërë me ndrej se... Qërma, ha pas ka dol gishtja. Gishti këft atje. Eh, Dola, plak të halla hëp, ke i kam rraf që 3 vjetë, kërsi hupi. Jo, hejdi. Që i kam i ka pru për Anglie. Janë qero pa erë, ma thje sa dush kër era A si më vjen. do këtë që edhe mi las bën, pse Jo, po që kjo prishit. nuk bën, që ky material nuk Jo, bën. Nuk bën mi las. Bën edhe laminatin në shtëpi me të fshi. Qa po thu? Po, me të fshi vetë që logë fshi. Ani bek që shinja një Qe, mira. Çka o puna jote? Vallaj bek për të kallzoj u bo një farë sëmunje gëjës në Kosovë. Smuje gojës? Për gëjës. Qysh dentitis, mititis? Ja, ja, shpetitis, as dentitis, është dentist, as kërgjë për sëmunje gëjës a peshe, për shohmi me zveti shumë. Aha. Se kisha besue bek që vje puna shqiptari, shqiptari me shqiptarin shohën me non, e me bobe, me holla, me teze, e me tënat zezat. Se mjet njëri me dal, kërkën hese me në herë qajnë. Qajnë në mahallet, qajnë në këshije, qajnë në televizore, hebe para me ndë kesh që aty musafir, veç e këqyra një djallë të mëtrës, që aty dul një politikan, pa i bo politikani kërgjë. Kërgjë bre si bone? Jo, kërgjë, a? Pa ka ardhë mundësia mërë edhe me në rru televizorin, po i shka i njerëve e shojti me non e i tha hajnë, e veç e këqyra thashe djallë jam ku pe di që hajnë kë, e ke po, jesë e kom po veç hajnë. Moni more se të vjet te shpia thet ku kom vjedhë bek, pa marrë është. Marrë vallahi. I thua njerit për, për, si me thonë që tash kam monit ke vjedhë. Ku e di unë a ka vjedhë, a s'ka vjedhë. Po nashta e ka vjedh kamerën. Jo, vallahi duhet me ditë bek, se nashta se ka vjedhë. Po nashta. E, po që hamami ka me vjedhë që i ka kamera dhe te shpia full për drumin e ka. A me, me nashta po shkojnë nashta. E bek, kështu që i kisha lut për një minut heshtje për krejt n'Kosovë. Një minut heshtje për gëjën. Për... E kena flliq gëjën. E kena flliq. Pasha shpirtin e nons, e bek, as, as, as dhe mëstosi nuk i bën, nuk i bën mirë mo. Po, e kena flliq. A, a është virus i ronë kë? I ronë. Ma e ronë se pandemia. Mo e men që kena me apo sherri gëjës. Qyre gëja nuk ka e lejet kerrit. Jo bre. Me ditë me vozit gëjën. Po, me gëjë duhesh me pas shumë kujdes. Po, hmm. E që ka thonë e që si lëpa? Po, pasha zotin po. Po i pasha zotin do veç huna nuk i len. Se dhe bari kishin hongër. Jo, po të kallzoj drejt. Pasha zotin po. Ti po, si ke pas ato. Po, pa, pas ka. Me leu veç. Mira, mira, ja mira. Mira e forta, ja e forta, kanë marru bashkë. A bëjnë, e, mu, mu më dhimet vëlloj se bek për të kallzoj drejt, kjo farë smundja gojës është e rrezikshme. Kina mi apo sherrin. Do me thonë që kjo gojë nuk shfrytëzohet qysh jo, duhet, apo? E unë e kum qitë maskën, nuk po du me m'hi kurgjë keqe, as me qitë kurgjë të keqe. Po du veç sane të mira, veç sane të mira. Do me thonë... Goja është për buk, po. me, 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 për sane të mira, nuk e goja më flliqe me shoe, shoj ato, e shoj ato, e shoj. Po nashta knaqen me të sho. Po nuk bën më rebeka, ti më rebek sa kena hjekna. Unë jam gjenerat që i kum prit tri lufta. Hmm. Na kanë rre kur ka dasht. Fukarallak, mo, me shpëret zije, u dasht me hek shpëretin, me kube, me bo posit po, pa. Po, po, qashtu është. Din shpëreti zi në Kosovën 2017-18 në hek. Jo, bre. Nëse shqiptarët i ka bo dhe banesa, dasi, dasi, kishe po, hajt. Zot. Pasha zotin morë është. I na tranu, beka. I na tranu. Pa ka sa të mira ka. A, a, për pes kesi a pes miri në tranu, se që tu pak edhe... Pes miri. Se na gjithë fukarallak beka. E s'dina thash po. Tash e kena bo ka një kerr, bëk po hojna tri hen ditët, për përësit mi bëk edhe për jashti. Qa po thuaj? Kena lu me bek. Do më thonë, s'ka moqe, u hek moqe. Kush kërkën të merr malli me livdu, një, një, një instant të merr malli me livdu, një instant tjetër. Të merr malli, kush heq? Beka e keqe, ai i keqe, politikoni i keqe, ky i keqe, ai dreqe, hama me sane. Dikush i mirë këtë është, pas livda kërkosh. Do më thonë, populli u infektu. U infektu. Populli po të kallzoj, mu thu qofshin qëta ferit dhe gona qëta, me bo ka një vaksin, me qetësu këtë popull, na kena me hongër, na kena me hongër njëri tjetrin bek. Bek po të kallzoj, mo për qavës po tutna. Po është Po insanit. Ama non stop në me ki qenë, po kafshojnë, po kafshojnë, po honë, po... O, qenë, ja dim se kafshën, se nuk ka qenë që kafshën, se qenë është i mirë. Pa. Po ti a pe din që i ki tre qenë me hallë, po. Po. Krejt që atë shpia kër dali me shku në punë në shkollë, me marrë ka i copë buk, e mi javë gjuha ata nuk hajnë. Se edhe ty bek me të lanë dy mujt pa hongër buk, E ka shojë kamermanin e hajnë. E kamermanin e pari, vallahi. Çfarë? Shkon shqiptori, shkon shqiptori hinirit na bërë thot po më haqani. Si me ty ty në sallon, po dhe në të ha, se po më hinë të rënë tamin, Po, qa me neve. Me është, alu, po, që Se i kom lanë pak edhe vetë se më hifladi, që të në përgishta. Ira? Aha, jo, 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 po... A, e, për studiet juve, për studiet juve nuk më faj. Ani tek si shini, ja, pas ke bo një emision të mire, se po më shkojnë njerëva dafë, që pas ke bo diqysh taman. A po din? Që edhe për më ishe, po, edhe po, për më ishe, po, që shtë si në shpi pasha jo, zotin. Ani bek? Që, që e kamerë të xhiru ty? Po, pasha zoti i du këta kamermona, që që po thëmë, se kërkush nuk i përshëndet kamermonat. Jo, bre. Veç mos me konë që ta, po. e që të përca dush, si po, që po heq, veç që në radio, po të kaldi që të. Veç pak se, si veç oro, a të heki edhe une? Jo, bek s'kisha me thonë. Apo? Se mos e ki qera pat pa afat, me skadim afati e na me ti anglis, ha? E me e bek ka ka mirë për një me, ai Armandi e ka pos një që është në shtrat me Armand dhe që pagiqin. Që është u ka pos, aja? Kosë pa thirë kë pos qef një Jo, bre, që tash në shtrat me beken, je unë jam reper. Kush më thet san, kush më thet san, me më pa thonë mu e dikush që vjen puna që është që është sot, kërë se kësha besue. Për smiri. A për smiri, e mirë. Edhe për smiri. Veç kina infektu pak atë qomet pilop, edhe për smiri, o bek. Kush ka besue që i tri kerre në shpi, o bek. Kush ka besue... Ti tri kerre, a? Shi e pas ki morë dhe... Po, po, kejti komë ne. Strustonin, a? Po, pasha, që që. Mashallah, që e kom, që e kom pak. Për me qereja që pefshin sallonin. Ka ka djali mirë ke. A e pe, i të vymë djemë të jëmë bo, ma të vymë tash. Pasha, po ku mos po bo ma të vymë që Femnat po flajden vën. Jo, bre. Ja, femnat tash, po i kuri pe kanë qatë mundësin veç mi avë një ratë policive. E për ndhimin policia të ngo. Hmm. Veç i thet, i, djekst i thet ushqimi burri. Me grumër e duhesh mi thonë djekst e sane, tërë të policisë, je ma ka bo bukën e po më thet djekst. Rehe grum. Po, po, a? Po, mëre, po vallahi këtë një herë kanë respekt, më ta dhoni shumë plak, Po, veç kallzon ti mu, a, a është apet pesë miri kjo, çka është që kjo që po djekst? Tani mule policin, jo këto, jo ato. Po i valloj po m'dhime policia bek se qaq pa lidhje i thrasin për dhunë në familje. Edhe për të Ato në të mirat i kanë. Kur më se të që një grua thirr për dhunë. A di kush, a di kush e thirr? Ha. Veç në një që s'ka dhunë, a vdin? A, E lazilla këtë, se po vallai kur mo të rre ena, mirë. apo? Vallai kur të rre mirë nuk i bën më për polici, veç për zjarr fiksa. E. Veç pse e kall Që ato kejt, që e a? rre mirë, e Po. rre he burrin mirë, ai i thirr veç zjarr fiksa. A burrin do të me rri? Bën. Bën. Me rre duhet ai që e lyp. Po, ai që e lyp, ai që thot. Nuk duhet me Do ndo më me thonë- gjeni. E lyp burri, rrehe burrin. E Ah, lyp gruaja, rrehe e gruan. gruan. Po sa rrehni dunë bre dreqit e han. Po dhe po jo, Po mirë që ki. ne na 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 me qira, me dhoma, me me pa rrymër e bekin a dasht. Një dhe fëmijë që kja. Sa? Pa rrymë hesh, 11. E, me E. ymër. Gjallë, kejt. Po këta tash kullera të ri, po flen me dritë dhezën. Me dritë dhezën nuk bën. Pse? Pa nuk bën në bek se unë me pa po burrin tem, ja pa po fytyrën, po vallo has një se kisha bo. Po. Pa bedin, po. A me? Po, Qysh me po? Ku, ku, që kjo? Pa bedin, po Të me? Të kishe po fytyrën, tërt. Tash ti u kon këtë herë. Pa jo më në burrin tam ta kum njoh mas 5 vjetë, pa kështu për me po, mistikil, tamam, 5 vjetë i ka pas. Pse? Pa ti, po s'ke pas ku, ai e çu herë. Pa. Ka punu nora, nora 7 kunet, kush desha cëllë është jami. Jo, Tani, kur bre. desha me flajt, ai vike për terri. Ho. Për terri dilke, A mas qysh, 5 e pse vjetë ku një dilke dashëm për kemi terri? na shkue. Pa, e ka dole, si- qysh, heket që ashtu, ka mujt me hiti tërkush, më i? Ja, ja, këtë herë morali. E kin gjoft, a? Ja, tash e morali, ja. Qysh e kin gjoft në Moralisht terr? e kina kon mirë gjithë. Pe qkofit e kin gjoft që është ai në Gisht terr. madh. Që Gisht pa madh. kja gishtin e madh, e gishtin. Gërçi pike, gishti i madh. Ha, Gërçi e kur i interesant. pike gërç, pse? Si, hike nërë jargën, zahare të nditën të punume. Po, po, se i dhem, A veç po, keni pike tani në gjeshë. A e dishe me herë që është ajo? aja? A je sigur që ku gishti i madh, more? Po bik, po bik, po bik se... Pe qkofit e dishe që ku gishti i madh. Prej derës. A, Po prej derës, se A, kur e jo. preksha gishtin e preksha dhe derën. A, këty. Po ti, pë, a, pë, e. pë. Ja, ja, bek se Sa e ti. mojke aj me gisht, kështë e mojke derën, a? Bekën e pe di se në ke bëdalic. Aha, E kum krye mirë dhe dhe pak mirë. shkëllën, pe di qa Mi- ki fjalën ti. Po, po te po thash atë. Jo, jo, bek, po vëllai, jo, këtë në herë s'ka pas nevojë se. Jo, bek, jo, këllirat e ri kanë probleme tash me gishta, Allah si bek gërsh kërgjër sa atëherë, jo. A po, a? Jo, Allah, vëllai, e bek, nashta pa lidhe me thonë veç kësh, ha, për atë farë pune s'ka pije. Po, Vetë janë kanë shumë. Po, në rini Po, tonë t'kallzoj. kena marrë vesh që kështu ki frekventu në për kloba... Zhurka i këtë në herë. A, Qysh? Zhurka. Zhurka, Po serbisht. zhurka në konë, po. A, zhurka janë, Po zhurka, parti zhurka. kësi. Ja, ja, zhurka, bre, zhurka parti. Tash e ndërun, adin, adin, kësi. Po. Po ta na këtë në herë s'kena kësi me kësi E, ti muzikash. shkojshe, a, Me kësi a, muzikash kështu. kështu- Jo, na, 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 a vëden. Po. Po, po janë konë të mira, zhurka të mbledhshëm keq. Qëre be, këtë në herë vrejt kështë frarica, unë Po. jam konë me dy shoqet e mi janë më hollë, Ma holl. që jam konë e bukur e zëja e, Po. që që sot e kam konë drejt, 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 drejt. Do me thonë U dit, e ka- u dit kush ka ngulojme, Po, një, po, u dit. U dit kush ka këshyr futboll, Po, kush u dit ka këshyr- kush e rrej grun, A, edhe po, sa ka u po dit? kush modhe. Ja, A sa ton pi hasën grus kërkur s'pe rrej. po, zotën. Po se hasmi është më keqe se e rreta. Po, se është- hasmi edhe te- këtu, po, ta po, po din s'din. po, A kur ti më shon, Di a qysh din e kryn në po atë din nuk- proces, po. A din e bek që më bë burri ta mos një çu bukën ora 2. O pasha shpirtin e non sa bek, po ti vetë që ke afru. Paska, paska, paska protokoll, do më thonë kjo punë. Po, më- po ti vetë që ke afru. Edhe na tani na kon na vëden. Po vallai, mirë është më dash, gratë është mirë mi dash, po pi dojnë bëll vallahi. Ja, ja, po, po, Ja, lule, pi dojnë. tetë morsa, jo kënej. Ja, po, po, pi dojnë veç ma shumë të hujat. Ha, e shto se pas Po, ja, po, tash ma shumë pi dojnë gratë, po, po gratë e huja. A vallëzojshi ti, po më në ato farë partit, ato Po, farë në bek. zhurkat, ato? Po, veç ti në kohën tonë ke ditë me vallëzu që ashtu tani jone. A, Po, që shë, po, kur kom najtën e majtë gishta që shte. ha, si Michael Jackson. Harrë ti atë Po, punë, kre kom ba si Michaeli me najt, leda. me najt kështu krej, krej kështu, e, pa kur kom najtën në hunë edhe, A po? A di që kukllat sot që i sheti, për mi e kanë dalë aty. Jo, hejdi, Për mua së që aty t'kanë marrë në- Babën e paten thirrë Në në atë kallop, kohën, 87-ën, Po. a më nësh me na dhon çikën si mëstër me maru i kukull. Po. Kukulla e parë që maru për mije. Qa po Ta thu? më jem kon pasha zotin po, ta Po. më jem kon, unë paten shtije, unë një far, një far si left u kon, Po. edhe më paten mush qiment. Tha rri E, qishte. e qysh dole per qimentit? Pa, po shpejt aty veç me bos, a din Po, që me bo kështu, mocën. po, ha. Edhe tani unë këtë e lidh, më paten ngrej me atë farë vinqin, Jo, edhe bre. po pasha po sot, Jo, po të bre. këshyri në për në për çdo qendra tregtare ke kukllat e kije në qehre tam. Në kamën tam. Oh, E, po po, ti të mre, po, po, unë nuk kam qef mu lidhu dhe mu qel. Koka, koka kon. Nuk kam qef për herë Koka parë të kon, jem për se- qelna se kër, kërkush nuk e di që kuklla mëstër u bo pi Kosovë. Unë e E, jam. qysh t'ka thirrë ty? Sofia, Sokia, Siki, Miki, Riki, Mua më ka qysh? thirrë Seki se më kanë e ri. Seki. Seki, se më kanë edhe pak nervoz edhe e shpejt. A, Po. Tani pi Prishnia i Sofia, po din. Apo, ah, Po, dhe më okay. kanë thirrë Haver, Shmek, Nona. A di si tash që po thonë ti je baba, mm -hmm. më ka thirrë nona, si në më ka nona për gjithçka. A, e ka nona për gjithçka. Unë kum lu edhe futboll, në atë këtë qika, po. A, në skuadër të femnave? Po, femna më për Kosovën unë? Qa po thu, Po, më, në është kum lue. Do me thonë femna i ka pas krejt ato mundësit me dal, me lujt, me marrë. I ka pas femna mundësit për dhe se di kavës për dojnë. Ama jo, be se po thujnë që s'i kam pas? Kush s'i kam pas? Ja vëllai kap, ja vëllai kam pas. Ha. Veç ka, që qa po të them beko. Atëherë veç një oke që o kon, ku i bleve shtëpatike? Tua, i, në Turqi, valla. Që, në të qka? Në Turqi. U, falë Allah hire që tash një me, qas po ka patike kjere gjithçka në Turqi, ja bedine, thash, mëse dhe ti, Jo. i ke hija saj pune. Jo, jo në Turqi vallojnë, po, qasto, ra, rosh, po se mi vëdhën këpucat. Mi, atje mi vëdhën, spota çka thash, hajtë t'i blejsh. Ti më ti dhe mesele që është, kush t'i vjedh këpuca ty? Hojni bre. Po e vëllai, veç ta ka gjetë shtëpinë se ti kish kthye. A jo po Po, zot. po, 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 s'ka di ku je se ti kish kthye. Se kum dit. Po çaj vin këpucet tu Allah hile? E, do më thonë, krejt këtu Qere për bek, ha. qere bek njerëz të mirë edhe të këqij ka gjithkënd. Ha. Po të kallzoj. Edhe këtë ne ka pas njerëz njerëz të pasjellshëm që i kanë rregërat. Po. E rregëru nuk është mirë, e grun po kërkën. E gruaja me rre burrin mirë, a, Jo, do, nuk se është po. mirë. Nuk Po është se mirë. na kena po edhe ashtu. Po ke normal që kena po, nuk është mirë. Ka si gra Po burrin nuk është mirë, heq dhuna A? duhet mu largue. Nuk Po. zgjedhet kush me dhunë bek. Ja. Me dialog duhet me dashni. D, d, me d, d, dialog Normal, dashni, se ha? për që ta nervoz, është kanë herë bosh nervoz, po i lëshër rrugë, i lëshër rrugë. Ta ke po kanë herë që ti vetëm një këtë nalë që vina. Po. Kënina është një në tro krejt të shku të nalë qelë. Po, Kënina është po, mshel. mshel, Që ashtu pse? është edhe njëri, kanë herë të mshelen punë. Po, shlirohen bre, E, po. veç të rrethi u bo kalon. E- A po den shlirohen punë. Nuk dush mu tranu, të vinë kanë herë punë keq, e keq, e keq, e keq, e keq. Ti veç dush me ditë që tu ka bo kalon në jetë. Je këtë kalona, shlirohesh, vetëm një këtë nalë bohet. Ama që ky virusi i gojës nuk ta paska nal gojën, jo? Je gojën s'ma ka nal, ama me fliq me gojë nuk, nuk fliqi, nuk bën me fliq me gojë. E qysh të ra ty? Mua? Po. Jo, i mu s'm ka ra për çta po mbruna, se në pandemi kërkush nuk gjithë Ah, kësi. ja, ja, se unë menova që ti s'po Je, don. je, je, se më ka S'po ra, don se- tjerët mi infektu, s'po don. Je. A faktikisht ti s'po don mi Unë e infektu përu, për tjerëve. unë, unë e peruj gojën ta me pi tjerëve. Aha. Bek. Pse ata tjerë çka po bojnë, çka po thonë? Shohet mere bek. Me kon more Ty mere shohet. të shajnë. Mu? Pa ty veç ka, pa veç kamermonat nuk i shajnë, A- se nuk i shohin. I Aha. kishin- Edhe kamermonat i kishin shohin. Vallaj se kum një kur kush tu më sha mu. Pa, këqyre ati komentet. Ti u bone me bo mision, plakin i here. Aha. E ke morë A, emisionin ty me të komenta. njëfshëm. Pa, e ke morë, ata njerëz që nuk janë rëbëda. E ke Jo, morë bre. emisionin me të njëfshëm. Me të njëfshëm. E s'mëre ti ani, e ti s'di Po, kërgjë. po. Ti s'ke ditë kërë me kënue. Ati që 200 vjetë s'kenë para Peshkaqanit. Që Para Peshkaqani minore. nuk ekziston para teje. Po, qashtu është, Nuj, po. pa qa zoti po. A qa ta, E po du qa me ta po thon- vola, po. Bën bre me sho, shoj ato, shoj ato, shoj ato, shoje, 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 shoj. Tash gjithkush i ka po kaj telefon që atë, për se rati, S'ko qa bën? s'ka qa bën, hajte, Më shoj ato te, po. Shaj. Kur ti shka njëri te shtëpia? Po. E ti si nga rrëzile. E ti po ruhesh, po ruhesh për shkak Po, kësaj? gam, A- gam, ha. gam. Te gjanë njoni që ashtu që shon. E ti shka te shtëpia. Tang tang, tang tang, rap dera e përvjel, tang tang tang. Shpull, bje, këft atje. A ki nonën këtë, pa. Bima nonën. Po! Pa. Bia ta e ki këtë, ja vlla bia atje, thirrmi bia Ja të të keren, keren pasha zotin. E, E vetë, tre. edhe bek që është. Ha. Që ata që shojnë, se ke prit më tash. Po. Që ata që shojnë. Po, I shka të zila, tang tang. se pas ka ko po. Del, veç e përvjel dorën. Ja ras që plak që ai mos me ditë për shka heq. Hiq. Që me vet, a ke shoh ai ka harrua se veç i Po, teket po, bre. ka harrua. Po veç i teket. Kur Se na thot- jena të po. mirë bek qere që tash ti me qit një status, po du me ble një kerr po kushte ka 100 mijë euro krejt shojnë. Po. A me thon bek është smut. Krejt të shtëpia vinë të kojtë, të vajtuar, të kojtë. Se Që na është jena, e vërtetë. na zahar të jetë viktima, Po, na po, dojnë po. atë keqe. Po, e vërtetë. A ke po? E vërtetë, është e vërtetë. Me dek dikësh të vinë të shtëpia, so kajt mja sa me pozitive s'ta rroskësh. Jo, po. Pash, a që është? Mos e mle me rraj. A? Jo, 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 nuk, nuk e lo me rrejt, edhe pse Sofia definitivisht i ka dë sene, se kjo ka kalu dy etapa tronat E dy shqiptarëve. për katra. Katra. Luftën e Hencit, Bëgarit, Po, këto po, a, po, po. Po, po, e vërtet është, ka Tash qenë vjet me Turkin që tem kon. Ti, Po mëj, kon këtë Ibrahimi tekstet vetë ja kum shkru. ko, Ibrahimit. Po, Cilët a di që Ibrahim? ka po, Ibrahim Tatlises, ku Aha. ka pos malon testamentin se ka lënë kunata. Apo? Po kunata, e E, kanë shtije. po, e, Se që e kum po, këshyrë në ato. A? Unë e kum rrit Ibrahimin. Po, vjera atë ka dashti që ajo? Po e vallohi beka se që më ka hongër fert. A ju? Po kallzej drejt, i kum kallzu në fillim të më dash du, së më dënë s'du, po ka një mirë. E Po të mirë, kallzej po. drejt. Po dish valla shkej herët. A herët Po, shkej? valla 5 mëngjesit. Herët, pesë po, herët po, ka herët. shku, po. Ja, jo se kështu shumë ka jetu, veç Peçko- herët ka shkue. Po, a valla. Peçkofit? A? Peçkofit kështu? Pi djeke. A pej deke, Pej a? deke. Po, pej deke, bile, në kom dhe veta. Që shukon? Ta veç për dalë në tonë në dhomë u qu, dhe i mbanje, na ka thirë tonëve, këri na dalë tonë, tha unë e po shkej qanej për des. Si kër me dit. Ajo? Po më i ro kur se harrej, është ini që është. Po, po. E na laneva më ne që peshirat e po. bardhjen që A te e sheshe që aty live ato? Po, më ja i kalzej ke krejt për dekën. Qa, po, thove. Ja nisi me full me ata, i erdhën ata, sa në Po, krejt e po. kalzej dekën, im shelisit, e këm thirrë edhe një herë, tha ha, tha shprejtën e rrimë sa me nol, tha po, i kam shelësit, hici. Shkoj, tha zoti. po. Aj, me E, dhe. vëre, beksha me bo. Ko ka konë fort burnore kështu, tak, tak, Burnore i ka ditë kom. momën. Burën e ka pas burnër, vetë kon grinër. A grunore, Po, po, më grinore. falë se harrohet. E se burën e ka burrë- pas burnër. Po, A e kjo pse kon- thojnë burnore? Se dim do këtë mu edhe burnër, me thonë është, se qëre, bek, te kjo gjinia është burrë edhe te femna veç puna e, e gjinisa, bëden? Mm. Se tani kërkje njëri i mirë, Po. e që i bën sene të mira, sene që shthojnë avdi sene, nuk do është me thonë burnër, se është në qpuse me thonë burnër, se ti burnër edhe lind. Po. A vëden? Po. Po do të me thonë njëri i mirë, njëri i Po. zoti, njëri, Qartë, është, njëri kualitet që I thuj, urti, njëri pa veçëm. afat skadimit, se janë të njerëz që ju del afati skadimit. Jo, halo bre. pa dek, halo pa dek. A ti i shkoj? Se dy afate skadimit ki, një kur deks edhe një Po. që është e bë punën ti para deke. Hoj me dhe, Po tha. të njerëz dekun edhe të jetu me re bek, Po. ti se deri. Ti e koj ti e kështu sakt? Unë e, e lopit, pi e Koj, lopit. cilë lopit? E lopit, bash e qytetit. Bash e qytetit. Po djesa? Na kina ardhë prej hone, Pejhone. Thujnë. Pejhone e Rom, kina po ardhë- djev. e, Po, e, e Romën po djev, Po të djev. lupqit. Klu, Po të lupqit, po i vështrejet Lipjanit. A pe i vështrejet Po, Lipjanit, Po, a. në Kamenit kena jetu tre muj, tani Po. kena ardhë në Gjilan, për Gjilanin po djev. Po, bash mirë, bash Po. mirë. Po dujeva, halo që ashtu lopin e mirë, senet betonume, këtë drejtë. Pasha zoti lopi, veç adin zoti që ka ditë që është e me Ja, po. o zemre, ja. Unë që atë bje ty ne vjen veç pasha shpirtin e nons. Trejte, apo qitë një hiq trejte? Ja, jenë hup të psia tash. A po, a, Jo, me s'ka ma, të psia, s'ke tash kime ha unë që- pizza. Ja, më deshi si Po, playback, po. është dhe pizza, e pizza është pite playback. A ple, pse se ka atë petën për mi, a? Po, se ka. Për petë që barëm dy pizze, Ka peti ka pos. Me qitë pite mas pari. Po, ade, po, jo, zim. Ka të reja me dë, me dë që pishoni televizor që pasha shpirtin e nons, qëtë një reje jamja, Pa. që tri herë ka boj iftarin që ke Ramazan. Pa. Unë ti na met. Jo, bre. Dhe sushi, mushi, tushi, A sushi mushi për që iftar, a? vallahi më ka shti, më ka shti me hangër. Ha. Pasha që të zëtë nuk ka rëshjet ftyra tri ditë nuk e mujt. Ja me qitë e qita me një herë. Sushi. Ha, pa po hangë më raj farë sushi. Hot, bre, hot. Ato s'po më ishe me përbihe që ai vetë po ata anke për goj. Jo, ai po bre. vendos ke vetë kur me hite për. Po. Po, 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 zoti sushi. Ja me sushi. që- Hajde, sushi, kështu sushi, masi i kem qëto katër etopa, po bënolëm dy etopat e fundit të shqiptarëve kështu. Unë të kisha vetë ma shumë e, me dionin tonë, eksperiencë kështu i ki dy, dy lloj dallimesh të femnës para dhe femnës mas lufte. Tash po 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 sasoj tani masanej e, e, vjen një gjenerat që pe thirin veç pak se apet kë. Që ke djali? Ai kam për marak A to. është smu që ke djali? Ja, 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 po punon ky punën e vetë. Ke ka ka. Po. Po e valloj se ki ke qesh ti të kisha qitë në Kosovë me fshi njerëz. Po të kallzoj. Se a ke po, a ke po dë para banesa, se Po. na i vetmi popullina që i pshtyna mas shumti. Po. A ke po? Jo. Pshtyna për gjithçka. Punon në atina që ka bleker, Punove. punon në atina që ka marrë shtëpi, Po. punon në atina që ka bërë mision, punon në atina që me kamer, pu, Po. dhe më thonë akull krejt. Po. Po ke pas ka gjetë mirë. Ja, është Pasha i zoti hymo, ka ka djali dhe i meqën, ka ka i hëll, po. ka ka i hëll. Mi këshyr një nusin. S'kom po se këta njerëz të gatë nuk janë për të meqën. Jo, bre. Edhe i meqën, po. E- Jo njerëz të gatë nuk nifen për të meqën. E- Njerëz të shkurt, po. Ama ky ka a nive tha, po fol një gjithçka pe fshi. Sa mirë fshin një nuse me e gjetë. A? A s'ko nusa, a? Po te? Po je që ta, tina se ta mon vallahi. fshin, Po bon mja buk. qel këti që ato caret e vallaj kana gjetë që ka. Ngam. Po heq më tina. Fshin. Mes dhe cilin me zgjell, pa, pa bukur është, i Fshin. ga 3 metra. Po, e, fshin, bon buk. U, qysh bon buk ky djali? Au, bu, bu. Ky, a? Po, po. Kush? Gishtat i len. Jo, po më hongër unë, jo më ka sit. Po tash kam e hongër me dorë dhe më Edhe kulon sushi gishtat. bën, edhe sushi bën. Kështu Që ne ke i- sushi, a? Po, de, Hiç po, këtu. potën se pat për sushi. Pa, jo, e, me qysh punon me atë thikën, f, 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 f. Ky, a? Po, sh- që, nga mue. Dokument me i dreqi. S'tash vjen, s'tash vjen se e ka edhe një ren mira. A po? Tash tash ta aty ka po. për knena i be. A me, ngom. E, gjese tash u bo qështu, ato gratë e sudit pe lypin a din me bo burri boka diçka. Edhe privatësi, A din me thirr delivery, se duhet edhe ato me ditë mi prek pullat delivery, e bon qëto, këto, anaj. Ky është Ja, ky është i mirë, Ja, ja, bingo e Ka kom kisha ronta. marrë shpe për të kallzej, e E kisha kisha- paguar shpe kisha marrë. Po, e Me bojnë mi fshi disi. dhe fjalë të rejave, me mi fshi dhe reja me t'je kajt nënën fshise, me të mi qitë. A me i hek Po krejt, jo, po. shta pasha zoti pa. Po kallzon ti mu, femna në 10-av edhe femna 2020-av. Femna në 10 pa botox, femna 2020 me botox. Po, që do më thonë ajo? Ki këshy, Kështu. Edhe kiksi. Okej. A vëdim. Ja, për bëj hajgara vëllai bek të qëre. Femna kësa. Faqet e këtu? Kushtet e bek, veç kushtet e vëllai se vëllahi njëjtë, po të kallzoj. Këtë një herë nuk na gëzu fort me fol, se të ka rre baba te shtëpia dhe burri. Atëherë me të rre burri pak u konë edhe dashni. Se më më pajtë te shtëpi. Po mëj? Po di qysh, a po asi me kam gjia. Një ditë më rre burri, nuk bëjsha marak të se më rre. Jo bre, mos u konë diçka keq, mos u smu burri. Ai veç ti burra e mirë. Atëherë edhe kunati të rreke. Jo bre. Po, po më nuk një mëd me të rre kunati e burri e, atëherë nuk u bo po rri. A, a u merr ke vesh mahalla që ha rriu Sofin? E, po, 12 e kam pas këtë burrat me rre gratë e mahallës. Po me urë, me, 12 edhe në 5. Me bo një burrë mos me rre grunë e vet, na këtë e bëllizeshin. E bëlli, që e hanë s'pe rri grunë ti, ha? Po, po, që ke puna po, bullizëm. Po, po. Na këtë në herët bullizumi na konkret? Jo, bre. Krejt e kena pas ka një emër dytë. Po, hajt ti për shembull si e ke pas ti emrin? Unë e Halet. He, që Halet. Po. E, e ti që Gjenaze. Ti ti mo pos më gjore. Po pasha zotit. Po. Sofia Gjenaze. Gjenazja. Krejt e kena pas ka një emër dytë pa ta, na ta emrin kena thonë dashni. Po. Tash ti ti thujnë diçka për na bëlliza, se shku në shkollë dhe ditë dhe kursa dhe që si, i mësun dhe fjalë gramatikisht për na bëllizan. Bëllizmi ka në herë vjen edhe pi dashnisë. Ta ke po për shembull burri grusi thotë i lëp, po i thotë me dashni. Se ndi lloj lëpës, po, këtë thotë i lëp mu, dhe këtë thotë i lëp i dashnis. Po dhe po. O, jo, pa jam edhe mule po, tani, ha. Po se është dashnia, po kupton? Është dashni, po e atëherë vëllai be kushtet si kena pas, tash thanë api ka kushtet. Apo? A di çka kam pas me punu në televizor. Çka, hajde. Ku pas me punu në televizor, në emision time na atëherë. Po, po s'kan lënë be. Pse? Po s'kan lënë. Po shka kisha nisa në isana? A din më rebek sa herë kum pritën autobusin, autobusin që ishte. Se s'ku zishe me këqyrë knenaj. Jo, bre. Sa herë shkej ka autobusi, u dashke me këqyrë shpjone. Se theshin mos del ti me këqyrë autobusin, boll për boll, se të që shoferi. Po ti u dashke me ja kthy shpinën rrugës, shkej ka autobusi, unë se pajsha se të këqyrë knenaj për therrav. S'dishe çka ka po shkon. Po i vetmi, i vetmi popull shqiptar që gratë kanë pi ujë që shte me këqyrë qanenaj. Tash para me Jo, bre. Pa më rebek. Jo, e bojnë edhe japonez A sot pin femna ujën kafe që drita të vetë këshyrë. Edhe plus. Edhe shkllëk, shkllëk, drita të dhe hiq, hiq. Hiq, si vje morre. Hajde për ujë për ja fali, vesh, për piko akullën e pikuqën sit. Edhe të këshyrë, drita të sytë. Dhe, drita të sytë, Vesh femna sot meqme. Po, e kom po, po, investime kështu estetike a keni pas ju për poro? Estetik vallahi bek po të kallzoj veç kur dil shpi me mbledh mëlla kumlla abdin. Po. Që tu mbledh abdin e na uneshin pak pon edhe natyral janë kon. Pse të bishin kështu kështu na? Po unë jam në natyral jam kon bek gjithë. Apo a. Pasha zotit gjithë kon. Tash e mora vesh për çka u fjola. Po, ja, po. kina bo adin po. tash që po thojnë fitness kata që po thojnë. Që a a si po çu po thojnë? Qysh po thojnë qysh dre? Unë kom. Kat. Cutting, a po. cutting. Osht ushtrimi po, kështu. Ja ja janë jo që po bojnë çika të reja ja. Po, rrin tamën në dhomë qështu. E a gjete ha? Tu bo qashtu. Unë hëllun kam rejshin në dhomë, thash morre mëre po më pa po vjehrri jam. Tu bo qashtu, ja, ku po, i shko një morre, ka dhe ma ku a morre, ku ka, ka morre, ani skuato, zhdry poshtë, hyp naltë. Ku gjithë tjetër? Pa po veç është të zhdryp naltë të hyp poshtë për jetë shtatë Qysh, pa, pa moshkull po jetë shtatë zonë qashtu? Pa i vallahi s'di qa po bëhet bek, po veç. Kështu minine për kafishan e për kafe, krejt të din qysh e mirë e qysh e keq. Po. Krejt, a e keni qikat? Po. Krejt qikat, mu në këmanin veç me konë djali mirë, jo la pëtanin, se në ke pat ben vjen e mirë ti be pja rras heq. Dhe Jo, një bre. Hajtë S'ja jemi e të apo. pak Jo, be, kja, disa djali mirë është fukara, se merr kërkësh. E, për çka? Për para, u konë okej, me pas një fakultet krym, Për super. çka pa di që rejat e mia shtyhen me reja, ke shive në Instagram kush po bën foto më të mirë. A di që Jo. mi killavën do djel tu mi çu në për Dubaja në përveç për me nxjerr një foto të mirë. Qa po A pse i thuaj? shkojnë parët nuk janë in. Ja, dhe. Ja be, po vallahi, sot djalët e mi mos e pas pare, sot gratë ju ikun. A, Po qysh qa shka llaj hecin, a? Ja, se ecin heq, hipin e kerr shkojnë me kerr. Ja, ja, tash edhe s'po ecin. Na jena komputallista që këna ecin, këto edhe s'po ecin, Pa, beka. ama ti je me të Ja. feta, pishe? A? Ti je me të fet? Fet vallahi se nervozova aty, nervozova aty, nervozova aty, nervozova aty. Ja të fet normal. Pa. Veç barku pak më ka fry për nervoze. Jo, bre. Po vallahi, po të kallzoj se ja si ti jetën kohën e Ja, vuje, ti vuje, non vuje. stop në vuje. vije kon? Po në vije, ja pak kështu tamam jam kon edhe në krye gjithë. Jo, bre. Po, si ti je në krye tamam kër më se tet. Pasha zoti po. Bjek ti më më muzik kërgjë hiç a e la. a? Qështu po krejt po më thojnë, interesant. Po, ti edhe- që ai të bo, na i po, konga edhe diçka. në mlo- e, Ngom, edhe në lofsha unë ajo s'më len mu. E di, po po du me thonë naj, naj, thesha gjithë kënë për pëllur, a pësher i zabi ty që edhe sët kënën. Po. E vërtet. E ti aty të bo kësi muzika është të, të këcy si dreq. Tash i ke bo dhe vjetë ty bërë më këcen. Kush balloj Inshallah këse të shpia se për, për neve ti mos këse heq. Jo, bre. Bile të shpia, inshallah, a bedin. Se vëllai mos më shme këcy të shpia, pasha zotin qesin penzion. Kush më qet penzion, bre? Gruja. Jo, bre. Po, mos ajo mësua që sa vjet ti aty në Po, kësa po, de, po. A bedin, beka po më nëshe se u sillshën hune. U sjellshan unë, a në kry po më në. Pasha zotin atëherë po të kallzoj farmerkat, Beka, Adelina Ismaili, Coca-Cola, Po. Janë konë, he- a gjynë, do më thonë, farmerkat Beka Adelina, kur i ke përmenë shta tre brenda, bëden ti qysh, na, mos me dolë një ditë, Beka në televizor, na këna thonë, a u smu që o bos, na tre s'kena ditë që këta në kamera, na vënë, kena morë vesh bre, po Bek, na vënë, ja këna nisë mi kuptu senet. Jo, po. Vënë, ja këna nisë, na kërgjë s'kena po, as mure s'kena pos. Një tel keq, dhe thera, me hongër tri herë në ditë. A i keni, po, a i keni qit tentene televizorit se Po që si kena qitë me tentene, po e vëlla edhe që e beka një herë. Qa, pse e Që mlojshit? për nërë, po, që për nërë televizori, budallica. A mu më thanë, do, Budallica. mu më thanë që kishe peqet qepën mos me na po neve televizorit. Je, më je, për budallaki, o, bek, sa budallaki ne këna bona. Jo, bre. Po i pasha zoti, ka një herë e them te për ena. Apo? Po te për ena, bek. Sene që si pa lidhje Po keni bo? vallahi para mendes, po qa jem shku në veç uj me marë. Uj me marë të bunarit, të që jesh mja pasha zotin, sot që ta futbollera që po lunin Super League. Po. Sot, ma e fort jem konë në atë kohë se këta që lunin sot futboll. Po, jo ti e fit, ai sa ujin e pas ke bojt, ti Edhe pas ke fit bojt me edhe me. 10 mira, as keni ble hidrofor, as keni pas rrymë, se qëto janë dy sene. Pa kush ka di qa hidrofore e bek, po qa pa Pa një struj ki pos. Pa veç bunar më ka postin e here. A po de po, ani de me qitë hidroforin me ta pru. Pa s'kan ditë se burrat bëdollin kon veç me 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 dolën male me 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 kësitë që si sanësh. Ja beka, ja kena shku për lesh për të kallzej. Po tash s'po kosit kërkush mo. Po nasht. Po nasht se u kënaqë rinia sot. Po këqyre këta djel, këqyre çifti këtina këtë në herë kanë thonë u plak, a që ky far kulleri. E, po kallzom që e bashkë këta Eh. janë krejt qasi ata që po i thirrin gjenerata Z, a keni për ta ti? Gjenerata kush? Z. Qa i bjen? Ajo bjen që kjo gjenerata për 2015 deri në 2025, ta tri që ta kush, ta më e Ja kupton. valla bëll të mirë. Që po thu ti kullera, Ja valla kullera veç bëll të mirë janë. ha? Se o të të ndresh pak. Ë? Ah, të mikro, mikrofonin. Mare këta tjef pipe kanë grote huja. Oh, e brekin këta. S'ka tash, që kjo është gjenerata Z që po Ka të tham. si dyshim që ke. A, po qa ke, a i që i Ej fshin? mos mi ngos njëri në Kosovë se ma të mirë s'ka. Jo bre, A ke pa këtë me kompjutera vallai të budoll të bojnë. jo. Po ti çka menon për ta? Tim që të në Rusi atje janë nisa raketën. A, punojnë heq, a jo. Punojnë, punojnë, po edhe s'pa kanë qa me punue, bek. Pse se do të me punue? Që që do të me punue për rinia sodit a kry shkollën e mesme, që tash maturant ata i kena. Po. Ka ja mon maturanti sot. Përveç kamarier, ka shkën. Ka shkën Ja, maturantin. ku Në shpirt të më dhimen. Pasha zotin shpirt të më dhimen. Ja, ti e Se ke s'ka mirë. ka ja mon. Ja, Nuk e ka një aktivitet, ai po thojmë se po dalin diskoteka, pse po dalin atë. Po ku me dal? Mos me dal ata tranohen. që është vërtet, Ja është jap një ti terapi. mundësin me pas ai mundësin me shku dhe Ne, kurse, me fakt, shku aty, me po, shku aty, po. me shku aty, po kërkon. Kurse ka, po po me parë ku i marr, shteti do t'i bë dhe shkolla, Ja, dhe vërtet. kurse, dhe sene. Ja, aty e ki mirë. A ke po bre beg veç të na mshelen shkollat kur të kryhet mësimi. Në tjera shtete nuk mshelet, se ti ki drejt me shku me luën soll, soll shkolla. E, ato se pas na ditë, Ja, që do të me neve ditë. ne e kanë mshel gjithë. E gjithë, jenë kry nxënësat, ja kanë dhënë drynin, gabim është. Shkolla do të me konë gjel gjithë për nxënësa, me shku ata, me lu futboll, me Më lu konë aty basketball, në me lu- arsimtar, me mësu diçka ekstra, që po thu ti mirë i Pa me mësu ekstra, fal me konë. Po, po. Valloj shpirt të mdhim në maturanta se si të lëshohen, do martohen pejzori, pa dash i heq, do hin kamarera dhe do ikun jashtë. Ku martohen ata pejzori? Pse pejzori? Po e gjojnë ka qikë që shtë avden hajt. Jashta? Po jashtë për shiqër qikin edhe qatë qika, për të ne, më na i morë ka pak qëta djelë që s'ka ne, qatë jetë tani hajt, mirë bo. se s'ki Ja qa- nisin diqysh. Po dhe bojnë, diçka, s'ki çka me bo, vëllai bek. E pas keni resh këtë par japi e mirë, e kënë ke shpikë. Japia, japia është e Erkondit është. E kënë ta? Po. E onime se shta? Po. Të onima, onima, peden onimën. Po, po, kum ni, Po, kum ni. e kujnive. Po, që, po, onima ja ka nis prej anive. Anive. Po anive, Ah, anive, anive, onima, anive, aty, tani anima. bo anima. Që ma in, Po dhe onima, me pa. ko kena nia, vdini ka Po, anima, po, univa, ma- univa, unima, po, o, po, unima, anive, anit, univa, anit, po, univa, onima. anit, E, onima. tash pe di prej Po anën jeme njerëz. për se ti shti punën e tyben se din Po, historinë heq. jo tyben. Po, në- ha, kime. Tut na pe kime. Se ka fshi ai djali se s'pat pe papuçeve tua, se si. Jo shkon vëlla me i vi kime. boll, xixe ka bo. Po. O bjek se ta mora kuhën. Jo, s'u më morë ku mu kënoqe, po, po për besë, po të kallzoj Gëm që po të thëm, veç Hajde. erdha që kje vet, Po. se pasha Jo, zotin, e prita- që të sane s'kam qef me dalin televiziv, se më vje morre. Jo, jo, nuk dalin A këtu. veç atin unë e qela me ty, unë u qela me ty, apo kupton? po. Se s'kam qef që të sane me dal, se që shtë më ka shtini ditën me fol, e më këshin pashtin tik-tak. Kush? Mesa! Edhe? Më shtini për të në A u bone hiti? Po, po, që... E, sa njëri kish kru, e kish kru njoni jashtë e martu me për mue. Apo? Ai ka dek burri e sene, po çka s'ka, o këtë ka sa Është e martume dhe e ka dek burri që me pas ai... Po edhe me pas, se tani mi lexoj ke me, sa tha e gjyshi e bo e famshme. Ha. O ja pshursha thash famën, ha. Ha. Tabelën me 7 se A dini s'është po ajo gjithkush famë i boj anonim? famshëm sen. Të rëzëm në TikTok, e, ku ka po bojnë famë? Pa çfarë fame TikTok e bek? Po, po do Çfarë famë. dëkë? A të bën pasqyrja famshëm e bek, edhe në pasqyrë dëkësh. Po, E çka bën që dëkësh? po që qa po bëhet, që aty po ja nisin po shohan që i the ato e... Pa ja ja mbet fama në shamje të hadreqe bek. Po Veprat pse, mire- pse qaq ka llaj shohën sot, se përpara me shoh, ko gjë, ta ka hek flamën. Po ta ka Pse hek- tash? Po a bek të në herë me pasha djali jam ty, ti se ke re, po ja arte une, une e këmytë e re tani. E ka Që postu. dorë, po e do. E se të përre djali, po po shon djali bashkë me bobën. Edhe po thotë e bashkë sa- me nonën. sa klikime i E ki bashkë bo? sa klikime, po. Si të shon, me shon me nonë, ki klikime. Po. E bo me hi, ka mëtrat e ka... Po? A, flak klikime. Flak shkove, a, het bohesh. Kësë, kësë, po, se më tha djali, tha, gjyshe, tha je bohet me çka, tha me kësi laj, me kësi gishta, like, Po, a qa like, të theshin. po, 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 po. Tash, Kur, kur të bëhet like me vlerësu njerin, pshërën ta. A vëdem. Për besu mete edhe me menu shumë klina, do më thonë, tash bohen për lajka, përpara u bo për nera, po? Apo i bje që ashtu? Po, be këtë në herë mëre, a di mëre konga që shu bo këtë në herë. E, punën e kongës edhe ti e di ma mirë, se ti, kose i paske marrë në realizm, Atë na? në kushte s'kan pas, që shtë, veç e kanë gjetë një kumëll a një pam, që aty, e ka shti kryetën me Tek, degve, po. kushte s'ka pas, po, Edhe spot ka po. Thani njëjtë sin Po të gjylat, na i gjyl, na i trandafel. Sat, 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 që të kënan, e qanë të den, që atje më janë re zonin, e qanë të mjeshi edhe një zoq aty, edhe një zoq aty. Po, po Me është. bo me knu live, pasha shpirt, A i ki po spotet? Me mosh atorin me qelë pome. A i po spotet, grafika. Jo, jes po të klina i folet për dashni, atje kollet i banese, çka ka lidhja e hajt. Që spote pa lidhje, ti bëne më në spotin që shë me tekst, bek, a që është e bek? Ti po këna për dashnin ke kollët kollët Pa banesa. kollet banesa. Po, Çka është aty mesazhi? Ko, Se ne pore. pa ta shkru s'kena arti e din. po, e di, e mojnë men, e mojnë men. Ismetit e... Po, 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 po. Për ansambli shute, pa ta punu shumë në skenare, pa ta punu tekstet këngëve, i di këtë shumë Po. dhe më thonit e Cil, e mesazheve. cilin të kongë pa të shkru se kum pas harru cilin shumë pa të emrin. Rizohi, cilit Ismetit a? Po. Në lilisht. A, o, a, po. Oni lulisht me trara. Pa se te... A konga jo, ti Pa ta shkru, autori. po mëri, pa ta shkru një shtretit që me kër... A di që kërone në e kum zbëlu. Ta po thu bre. Po bre. Korona për këtë këtë gjenerata se se njohin kjo korona ko gja ka bu. E njëjnë, e njëjnë Po, kërone, krejt e njëjnë. Po, këta Kush e të një... jo. Kush e një një shtretin në një kërone? A një stretin, kush e një tama? Pa dhe kush e një A, një ne, shtret Muqiqi, një shtret Muqiqi është... Po. Baba që po thëjnë tash. Jo bre. Pa, baba. Po, a, e Afrimi? E Afrimi është babgjyshi. Jo bre. Afrimi a një më shto. Na i kena ditë fort, vëlla, ne i duhet shumë se ditë kënën mirë. A, a po, ty të kënaqin. Një streti kënën mirë është taman. Aha. A ke pa që është në ski. Po, është Afrimi. Drejt. Raketa, a? Edhe një streti është Që raketë. ku të më thotë tash në streti, qysh ti po fol për ashtu po mu, tash më shtini edhe mund siklet më. Ti ke nevojë me siklet, hiç dytë janë të mirë. Dytë janë. Vesh pekojt vin ata, vesh qëre. Prej la pashtice. He. Eh, prej E, la pashtice. vetëm pekojt vjet ti, pe ki pre ordën të Edhe te kallzeve. vëlla qa se ka të nore si ata dë. La pashtica Tani. si ti. Bek po qëra se këna me bo drekën. Edhe s'di E, qa e, se- mos po s'di të qa rrehin se- apet, bre. Ja, ja, se unë e kom blej banesë që të të Prishtina re. Apo? Po jetoj veç vetë. Po. Po vëllai, tash dele që banesa si këputa. Pasha Zotin, unë po të kallzoj edhe një sen ty, faleminderit që ke qëto se Që mi kërqe. po ta nervoz mu bo. Pse më nuk me bo veke. nervoz? Po nuk Qa veke. i mësu që ishte për bona nervoz, për bona nervoz? S'po di unë. E ne më nervozën le të bëhet nervoz ajo vet. A keni në herë nervoza që bën nervoz? Ama jo be se edhe Që po bosh nervoz ti? Jo, po të shtin me sha. Që kjo tanë virusi se ma kanë gjitë Mos edhe mu shoni, pak. Mos e qëre 3 herë me sho sot, shon edhe 4 herë nesër, Po. edhe 6 herë mas nesër. Po. Mu, që e shomi është si dëhoni. Ha. Do të me lënë të shomën, se shome pasha zot që po i them. Bjen në hun lesh, bjene bjen në hun lesh, hun hunën e majt ma shumë lesh. Apo? Pasha zoti të rrejnë ca katër njerëz. Jo, Mos bre, shoni. jo, bre, se Mos une- fliqni me goj, goja nuk ka me fliq. Ja. Një goj që han buk nuk duhet me fliq. Vallohia. Hmm. Po të kallzoj bek si je, nuk është mirë. Të kallzoj shte, të fola krejtve gazetarëve. Do të thonë gojën mund me shfrytzu për diçka tjetër, jo për Veç çame. për të mirë. Veç për të mirë. po. Ani. Tash goja jote ti shfrytëzo për çka dush, Okej. ama normal është veç për të mirë. Eh, Po të të kallzoj. kallzoj që të porosi para kamerës. Qa po Që është, thet? qysh më thot no love. Qa i bjen? S'ka dashni. A? S'ka dashni. S'ka dashni? Po. Ja, ja, ka, ka, qysh. ja. Po thua. Pa, pa, ka. Se Pa, na e po, tani me ty desh tash. Po pse po shën ai të? Veç që kina dashni vëllai që duhe. E, Se mos të pos dashni s'ta kisha ras heq, kisha pi dëu, kisha hec. Jo. Ja ka dashni, mos bëk se mesazh është bek, dashni ka, po Po janë të do kam që me s'kan, ndru me- po po ata që s'kan zoti i vraft. Apo? Mos ja prup zoti kër me pos dashni he. Zoti i vraft. Se se më me. Amo ka dashni, në Kosovë bile du mi shumë. Sidomos ata që kanë pare dujnë atë. Po. Po, a kini po, naj porosi për dikon për naj dashnia në sen? Në qitë kamerën që të, krejt maturanta t'i përshëndes. Maturanta! Inshallah, Maturanta! Keni, ish, këtina nuk keni maturanta, këta janë policia. Apo, Këta janë maturantat. Maturanta, Zoti e rujt, se më dhimen diqish për se kur qohen mëngjes mas namës maturës diqish qohen si të pëshër se s'di kanë mja majt. Ha. E më dhimen fort. Po. Zoti ju rujt, e inshallah keni fatin ma të mirë në jetë, e i bëni të lumtur prindët e juve me hallën e katunin e qytetin e krejt. Që të për përshëndetje dhe doktorat. Doktora! Po më sikni në Gjermani se dëni më në morën qofë ha. Vallahi. Pasha zotin i motër jam janë Gjermani ka prit 7 orë që e ka vra gishtin. A këti shkojna në emergjencë 30 minuta, doktor, doktor, doktor. Ma të mirë se doktor ato në Kosovë s'kam bët. Moj e men që po thëm. Ju kena si shpirta veç ishalla, nuk des pa prit, pa prit, mu i bo doktorit rroga 5.000 euro. Amin. Edhe ata që na, na si qifti këtina ata. Po. Na e bojna shajzën, a, në, a e fshin. Po. Edhe këta që e fshin qytetin, këta kam qef 2.000 euro rrugën. Kanë me jau bo. Kanë me Inshallah jau bo. më rezët Amin. për veni për kuna. Amin. Amin. Paç, paç. Bekës edhe me thonë amin nuk i ngjehet. Hajde, doktor Shimi, është i kena policinë e Kosovës. Qyshini? Aj një mira, po lull një ja. Tash vera shyqyr se po më duke ka pas probleme të ndërtë pijamëve. Jo, bre. Po vëllai ka pas dhe Pas ka nirë, do me Po, thonë, a? ka nirë, ka Ah, nirë. po, të Policia Kosovës jeni ma të mirë, na falni se i na dal këgja dhe budall pa leje e po i bojna kahre. Po mos e lëshoni rast një avdenimet ku t'i gjoni. E, po i kallzoj, ju dua shumë policia Kosovës, jeni mat, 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 mat mirë. Që erdh. Është, erdh, erdh. Vallaj ti kishe zanat. Që tash unë i kallzoj nalët me ty flet. Qërë bre, ej. Që, që ty në do të m'jau bo rrogën se këta na hjekun zdralin. Që ty në vëllë në tona, Zdralin. 2000 po, këta na hjekun zdralin. Po, dhe, po, dhe, zdralin, zdralin, e vërteto. Faleminderit shumë. Hajde. Që, Për a be, të që, që, që. ko më nalë bek, se ti s'ka ro ka gjamë timi që kom të nalë. Që, Ani, atëhere, e, shkoj. Shine këtë ven se kena vujt shumë, mos leni bërllëgën Kosovë, se kena pas pas lufta, kena vujt, e sidomos luftën e funit. Mos leni as shibel në këtë Kosovë. Duhni me zveti, fshine këtë ven, e ju dua shumë me zemër jau hongsha, ha. Edhe beka për ju përshëndes shumë. Hajde kalofshi mirë, kjo fshi edhe juve.